çfarë ndodhi në Prag? Report televizion udhëton drejt Çekis për të ndjekur nga afër samitin e komunitetit politik evropian. Ora shënon 12:35 minuta. Ku konstaton kjo nismë dhe kujt i shërben konkretisht? Nga detajet e agjendës, deklaratat politike. Of course it's not a new idea. E deri te Praga si destinacion turistik, detaje që nuk u dukën në objektivin e kamerës. Sonte ora 20:55 në emisionin Në Kohë me gazetarin Ermal Qori.